Vendimet e disa shteteve evropiane për të pezulluar përdorimin e vaksinës AstraZeneca ndaj COVID-19 nuk e frenuan nisjen e vaksinimit të mësuesve në qytetet kryesore të Shqipërisë me këtë vaksinë. Në shkollat Ismail Qemali, Petronini Luarasi dhe Katër Dëshmorët u hapën qendrat e vaksinimit, të cilat u bën mikpritse edhe për gjithë shkollat e tjera. Një pjesë nuk paraqiteshin pranë këtyre qendrave, ndërsa një pjesë tjetër, edhe pse kishin ardhur aty, refuzuan me shkrim ta merrnin vaksinën AstraZeneca. Kemi takuar me kolegët për të bërë vaksinën dhe më vjen mirë që na erdhi rradha edhe ne. Jam shumë i kënaqur, sidomos për veten dhe për kolegët. Është diçka që mund të arrihet dhe gjithë mund t'ja hedhim duke u bashkuar bashkë. Ju shohim me formularën në dorë, ju do e bëni vaksinimin? Unë jo, fatkeqësisht jo. Nuk do ta bëj. Pse? Arsyet janë më të ndryshme, janë personale. Disa mësues pohuan jashtë kamerave për gazetarët frikën dhe pasigurinë e tyre ndaj vaksinës AstraZeneca. Një pjesë tjetër ishin shumë entuziast, por asnjëri nga grupet nuk pranonin të flisnin para mikrofonit, duke shmangur identifikimin e tyre në publik për të larguar, siç pohonin, ndonjë masë të mundshme administrative ndaj tyre. Një pjesë tjetër e mësuesve vazhdonin në heshtje vaksinimin, duke mbajtur shpresa të mëdha vetëm tek shkencëtarët në këtë periudhë pandemie. Them që në këtë moment fjallën e ka vetëm shkenca. Që të tërë jemi të detyruar të përgjigjemi shkenca. Drejtuesit e shkollave ponin nga ana e tyre se një pjesë e mësuesve kishin refuzuar të merrnin vaksinën AstraZeneca për arsye të ndryshme dhe se kjo ishte e drejta e tyre. Unë si kam frikë gjylparat e para, e dyta besoj. E treta unë e kalova Covidin shumë rand dhe mendoj që kjo s'mund tjetë më keqë sa e. Me galoa kështu në spital me oksigen, pra shumë rrëndë. Ka në një hezitim në radhët e mësuesve? Ka, një pjesë që s'kanë dëshirë ta bëjnë, një pjesë që mendojnë që i kanë kaluar tashi afër dhe presin një kohë tjetër për ta bërë. Që drejta gjithë se cili të vendosi ta bëja apo mos ta bëjë. Drejtuesja e operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor Mirela Cami thot se procesi i vaksinimit ka ecur normalisht, ndërsa për refuzimet kishte të dhëna të përgjithshme, por një pjesë e tyre ishin thjesht shtyrje datash për arsye shëndetësore. Është biseduar që në hyrje të pikës së vaksinimit kemi patur përfaqësues të Institutit të Shëndetit Publik, doktore Silva Binon, e cila ka folur gjatë me arsimtarët për të shpjeguar gjitha apo për të sqaruar gjithë pyetjet që kishin arsimtarët. Vetëm individët që sapo e kanë kaluar COVID-in dhe u është rekomanduar që ta bëjnë në një moment të dytë. Është shtyrje, jo refuzim i vaksinës. Vaksinimi mësuesve nisi në mëngjes në Gjirokastër ku sërish arsimtarët paraqiteshin sipas një kalendari të hartuar më parë dhe një pjesë refuzonin ta merrnin vaksinën ose për frikës ose për arsye shëndetësore. Drejtuesit e shkollave dhe të shëndetësisë në Gjirokastër pohuan se gjithë mësuesit janë informuar maksimalisht për vaksinën dhe pjesëmarrja në proces është e madhe, ndërsa vendimi për t'u përfshirë ose jo në të është personal. Në Shkodër vaksinimi mësuesve nisi pas dite pasi përfundoi procesi mësimor, ku edhe atje ishte sërish e njëjta pamje. Në qendrën sportive, ku është vendosur më herët baza e vaksinimit, u paraqitën mësuesit dhe drejtorët e shkollave, të cilët pasi plotësonin formularët, merrnin vaksinën dhe një pjesë refuzuan duke mos ardhur fare ose duke shkruar në tabelë arsyet e refuzimit. Pas mjekëve dhe pensionistëve, mësuesit janë grupi i tretë që po nisin vaksinimin në Shqipëri. Një pjesë e madhe e tyre u infektuan gjatë këtij viti, ndërsa procesi mësimor vazhdon online përmes internetit. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.